alaikum. Shefqet Krasniqi, ish imam i xhamit së madhe në Prishtinë, është liruar sot nga të gjitha këto akuzat, me të cilat ishte ngarkuar për më shumë se 3 vjet. I akuzuari liruar nga akuza për 3 vepra penale. Krasniqi akuzoi për shtytje për terrorizëm, nxitje të urrejtjes dhe shmangje nga tatimi. Në akt akuzën të cilën e ka siguruar RTK pretendoi se nxitje në kryerjen e veprave terroriste. Krasniqi kishte kryer nga viti 2013 deri në vitin 2014, ndërsa veprën penale të shmangjes nga tatimi e kishte kryer nga viti 2011 deri në 2016. Në akt akuz po ashtu thuaj se Shefqet Krasniqi në cilësinë e imamit të xhamisë së madhe Mehmet Fathi në Prishtinë, në vazhdimsi dhe me dashje ka shpërndar mesazhe për publikun. Përmes paraqitjeve të tij të drejtpërdrejta para publikut, përmes ligjëratave të ndryshme, si dhe duke shfrytzuar rrjetet sociale dhe mjete të tjera të informimit, përmes gjuhës së vrazh dhe interpretimit të ajeteve kuranore jashtë kontekstit kohor dhe frymës parimore islame, ka shtyrë të tjera ta marrin rrugën drejt zonës së konfliktit në Siri dhe Irak e më pas të kryen akte terroriste. Imami kontravers si pas akt akuzës i lartësi kur si tatim pagus dhe pronari biznesit portat ka fshehur dhe shmangur tatimin me dashje, ka deklaruar të dhënat pasakta, duke mos dhënë ato relevante lidhur me obligime tatimore dhe në këtë formë ju ka shmangur obligimeve tatimore në vlerë mbi 20.000 euro. Të gjitha këto pretendime të akt akuzës së Prokurorisë Speciale të Kosovës janë mohuar nga Krasniqi, i cili ishte deklaruar i pafajshëm. Akt akuza është ngritur nga një prokuror vendës i Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës, i cili ka propozuar gjykatës që të pandehurin ta shpall fajtor dhe ta dënojë sipas ligjit. Në këtë proces gjyqësor janë dëgjuar dy dëshmitar, janë konsideruar si të lexuara deklaratat e dy dëshmitarëve tjera, ndërsa ndër të tjera janë administruar si prova edhe tri përgjigje të Bashkisë Islame të Kosovës, si dhe dy ligjërata të Krasniqit. Ish imam i xhamisë së madhe të Prishtinës, Shefqet Krasniqi, ishte arrestuar në shtator të vitit 2014 në orët e hershme të mëngjesit, në ndyshimin se ishte frymëzues i ekstremizmit islamik. Fenomeni i ekstremizmit islamik atko ishte përhapur shumë në Kosovë. Vetëm pak javë para arrestimit të imamit Krasniqi, policia Kosovës kishte arrestuar më shumë se 40 të dyshuar për terrorizëm, nën akuzën e tentativës së bashkimit me grupe terroriste islamike si ISIS e Al-Nusra në Siri e Irak. Ekstremizmi islamik është cilësuar si një rrezik global, prandaj vendet demokratike u kanë bërë thirrje të gjitha vendeve të botës që t'i bashkojnë forcat për të parandaluar atë. Ndryshe, për lirimin nga këtë akuzat të imamit Shefqet Krasniqi, kanë raportuar sot edhe media të shumta ndërkombëtare, si dhe ato nga lindja e mesme. Mbrëmje të nderuar shikues, kudo që po na shikoni nga Kronika, pam se temë e këtij emisioni të sonëm është përfshirja në akt akuz e zotit Shefqet Krasniqit në akt akuz të prokurorisë në ndyshime se njëti ka kryer tre vepra të rënda penale për më pak se një vit. Ky proces përfundoi sot me akt gjykimi për lirimin e tij. Terrorizmi është çësim global dhe pashmangshëm, edhe Kosova është pjesë e këtij shësimi. Kohëve të fundit kemi trend të paksuar të këtij shësimi, por sidoqoftë institucionet e rëndit dhe ligjit thonë se po bëjmë punën e tyre dhe kjo punë e tyre ka sjellë rezultate të mëdha në rënjen e numrit të kosovarëve që kanë shkuar në Sri. Ky numër në fakt ka qindra kosovarë që kanë shkuar në luftrat jashtë vendit dhe imamet janë parë si referencë e madhe e frymëzimit të kosovarëve që kanë shkuar në luftrat jashtë vendit. Me shkas po e bëjmë këtë bisedë, kam të ftuar zotin Shefqet Krasniqi. Më mbrëma, zoti Krasniqi, për ardhin tuaj në këtë intervistat në këtë ditë të premte kur edhe u liruat nga akuza. Mirë vrama, faleminderit për ftesën. Që ndodhe në këtë proces? E diktuat këtë vendim? Apo ishte një proces që po e pritnit? Bismillahirrahmanirrahim. Zotit jemi falenderus për çdo dhunti dhe begati, edhe ardhja jonë, edhe mundësia të folurit, e frymarrjes, e të qenëri gjallë, e levizës se çdo qelize të trupit tonë, edhe çdo gjë në këtë gjithësi është me vullnetin e Zotit. E kuptoj përgatitjen tuaj, falenderojmë. Për të bërë zoti Krasniqi interpretimin nga specializimi juaj, jemi në studio televizive, jo në xhami, do doja për temën konkrete, po.
duhet fillohet me fjalën e Allahut, i nderuam. Te bë pyetjen, mu me hapë mundësi më përgjigj. Kaç. Duhet të filluar me falënderimin e Zotit. Po. Ati kofshin fal për të mirat të cilat ai na i ka dhënë. Ne para se me besu në pafajsinë tonë, ne kemi besu në Zotin tonë. Ati kofshin fal për të cilin kemi studiuar dhe kemi mësuar. Që nga mosha 14 vjeçare, kur kam shku në medrese, që atëherë e që i bie 30 vjet apo 35 vjet, unë jam me libra të fesë në dorë, me fjallën Allahot në dorë. Veçanti në kohën kur kam specializuar dhe bagi kam arritu një nivel. Por këtë proces ju friksoj, zotë Krasniqi? Ju nuk kam friksoj heq, ja si fije. Su ka friksuar fare? Asë ju nëse kom tremë. A jeni sigurt? E sigurt, e që deshte ti me kaj sigurt. Kur je drejt, kur mësot të derin kiamet. Harrejat me sjeli ndëruar. Por, desha të them, unë jam zotëni e nuk jam zëtë. Zotëri? Zotëri, qaq, po e para. E dyta... Lejoma, po, lejoma në drejtën ti me... Tjel, po, vetë me, daj meje, thumë zotëni mësë më thuj zëtë. Me respekt, daj teje dhe përëtin daj meje. Zëtë është Allahu, ati ko fshim falë. Kronikën e ju apo sa për cilla, tash po pash mirë e kshiba, por megjithatë ju halas pas në lidh mend, po më duket bëll. Sepse gazetaria ju thotë imam i kontrovers. A halas kanë prokuroria e citon. Jo prokuroria, ai akuzën e prokurorit. Jo, nuk ka thënë prokurori kontrovers asnjëherë gazetaria ju. Le të jetë këshill për gazetarinë ju, për të kësh që jeni shumë të respektuar dhe në publik. Po pra, jeni publik. Sepse kjo studio është e gjithëve. Lutem, sepse edhe ju, edhe faleminderit. Faleminderit për zonë mundësia, se bëllkni fol kundër meje edhe ju, bëllkni fol kundër meje. Po po, bëllkni fol. Jo pa sebeb. Jo, pa sebeb, po ikni kapak edhe kapak ni tepru, ti ne pru kapak. Edhe kam marrë unë një herë këtu, derisa i kam këshill, i kam sugjeruar disa drejtore, kam lyp që o ju njerëz, mos u bëni, mos bëni nivel të secilës medie. Ju jeni media shumë zyrtare, jeni media nivelit shtetëror. A folmi për rastin konkret? Po. Ç'ndodhi? Filloi për më pak se ne vetë dalim këtu. U mbyll procesi. Po alhamdulillah. Kur filloi procesi? Po. A ishit në mas atë drithërimes jo, të shqesimeve jo, se mund të provoheshin këto akuza? Jo, vëlla. Jo të leta nga jush. Asnjëherë unë kur njët nuk kam dyshue, asnjëherë sepse njeriu e di veten çu është, o vëlla. Unë nga sinqeriteti e kam thënë edhe në prokurori, edhe sëd, edhe gjithkun, të ta them, ju kam tutur ndërhyres politike e cila aje në ka burgos në tras. Ju në ndërhyre të fara, po? A këtë ndërhyre ju në proces? Una? Po? Qysh me ndërhyre për qaj bjerë? Po, po thema, këndërhyre? Qysh me ndërhyre për qaj bjerë? Me ndërhyre të uja shuni për njeri me ndikim. E ta një shme ndërhyre për qesënë? A, ke fiksua gjukacin për këtë vendim? Te... Pyte po bëjë zoti Krasniqi? Jo, nuk e pyte kja. Si ma? Jo, nuk e pyte, kja është provokim i rëndë. Kështu që të rrisë atë pyqe me në herë. Jo, zëti, nuk më ka hije... Mëndësh më përgjit? Jo, nuk më ka hije me provoku kërkën. Asë me kërsnu, me kërsnu e që farë shperje të the. Nuk më ka hije mu. Unë jem njeri misionar i rrugës zotit e i paches. Oshë kërku prej meje, me dëshmu pa fajsin. Puna misionar në demokraci është pak e interpretushme. Oshë kërku prej meje, me dëshmu e pa fajsin. I kam pritu këti procesi. Se s'ka pas nevoj, heq me marrë, shepse Krasniqi nuk ka pas nevoj. Shepse Krasniqi ka pas nevoj me konsultue shteti jun, e ministria e drejtësis, e organet që cilat mirën, pra të qëtë seke pak maherët me luftën këndër dukurive negative, në këtë rast ekstremizmit të dhënë shumë, ka qenë dashë këta me na konsultu neve, e jo me na burgos neve. Sepse nuk luftohet kanceri duke i burgosur mjekët. Nuk luftohet zotëni e gazetaria apo se mo, se a thu, kena pos transhesus, ambient të gjysë qërëditu. Po qërëditu të bënë, mjetët të bënë, politika të bënë, të natën ditë të bënë, realitetës të bënë. Po ku vla, që a duhet në realitet? Po të mund është piqunë, shpitem, të mund është shteti, ka ndorë aparaturë, gjithë mund ka. A ditë fjale vjetër popullit, i forti, kur dë në zanë të rehë, mbitë disë rafshet, tërë, edhe nuk ka nevoj të bëfaj heq. Me bo me i folë, për pëse më folë, pa e këto. Me bo me si folë, për pëse më folë, pa të rejë. Te i rehoni ashtu. I forë të zëtëni e bënë. A ishë në denime për para se të ngritë e akuzës, se pëndi që është nga organet e akuzës? One nuk kam pas nevoj me lëkri për atë punë, kur. Sepse senet i mje kanë qenë të qartora nga dita që ka marrë në Kosovë. One kërë këmë lanë me dine në shajtë dhe ka marrë në Kosovë. Dhe kërë ka marrë në Kosovë, kam shku në ato në Shqipëri, kam shku në Kosharë një herë. E ta në masë e ne e ka marrë këndej, unë e ka marrë me qëllim me shërby vatanit tem, e jo me rënu dhe me helmu vatanit tem. Ekstremizmi, radikalizmi është
helum, të cilën duhet luftuar, askush më mirë, dhe më shumë se sa na nuk din me luftu dhe s'mund të luftan. S'mund të luftan. Mi thuj tre veprime që ke bë kundër radikalizmit. Qysh? Tre veprime. 300. Tre. 300 i kumbon. Po jo më 300, tre. More tre i kumbon. Këtë jetë hem kundër radikalizmit. Krejt jetë hem. Këtë ligjëratat e mija janë kundër radikalizmit. As një fjalit vetme. Një fjalit vetme nuk më legjon ti. Dhe krejt media, televizionit dhe këtë televizionit e tjera, Shefqet Krasniqi ka bëfrut kundër tërë. As njërë. Por njërës të fort, i thojnë natës ditë, ditë e natë, po. Për në realitet është ndryshe zotëni. A i shpëtuat akuzës sepse prokurori nuk diti ta argumentoj mirë akuzën? Jo, për s'ka që, o zotëni, është parim i logjikës shëndosh. Njeriu nuk ka nevoj, për me vërtetu pafajsinë vet. Unë nuk kam nevoj me vërtetu pafajsinë vet. Duhet ta vërtetojnë ata të cilët pretendojnë në shëfqetin. Dhe shka ata duhet ta, ose ndër dëvanë, këtë dëqo. A këtë jedhimje, shesim, ose inkurajim për ata cinda Kosovarë që kanë shkuar, se pishomi disa pame ndërko që përbim të intervist, po, që kanë shkuar në luftrat e huaj e ashtë vend. Po, kush kanë diku, ti mas pari bë në pyqe, kush kanë diku mas së shumë të në Kosovë për me i nalë, djemët dhe vajzat, mas për shku në Siri. Ju të një. Kush kanë diku? Që kështë qëtë për Balteje dhe tjertë që kështove ti. Po të lutem, o zëtë një. Po ta bënim këtë intervjiz i vitin me përpara, ndoshta përbajta do t'ishtë ndryshe. Pse ndryshe? Je korva Allah, ishte fjallë të këmë thatë gjithë, këmë i të thamë. Asta në rova, asta lujta heq. Qëtë të fjallë të këmë thatë gjithë, këmë i të thamë deri në kiamet. O e zëtëni, ja këmë fanë hetuzve ditën e parë, e këmë ja fanë ditën e mërë. E regjia, letë nga shëshërën me këto pami, po. Jo, vla. As kush, po e theme përgjësit pëllot, sepse falë Zotit, ja di kapacitetin veti dhe ma din shëqëria. Kapacitetet, ma din edhe drejtësia, du me thonë drejtësia, organet e drejtësis, e sigurisë, ma din kapacitetin tem. Shëqëti ka qenë prej të parë dhe, ta qëllë është i parë në Kosovë, është vështirë natërështë, por prej të parë dhe, në base i parë, jo, që kam thonë, e rinis tonë, e publikisht, e në televizion, e në radio, e në shkrimet i mija, e në katërsy, o ju njerës, Siria nuk është vend për neve me liftu. A ke rallu, a ke rrit trendin e intervista nga për televizion e lokale, nga për... Po e liftu të më pëthjerë, së më ke thjerë kurti. Po se jo më. Po përse së më thjerë mërë që ka tërvjes. Po përse së më thjerë mërë. Po që më kritiku ju këni qitë helu mërë. Që edhe sët e fatë të travertë. Se. Edhe sët ju nuk një të me. Shikoj pami, ja shikoj pami. Po i referohet islamit, është lutem, radikalizmi, le të them, radikalizmi nuk luftohet të ishtije në burg ata që luftojnë radikalizmi. Bo e mente për sërës, na përflasëm e ty, për vidrejtohem një kalablak shtetarë. Na përflasëm, biseda është për audiencë. Për audiencë, radikalizmi nuk luftohet, unë jemi bindun, Për shka i bindun? Se nuk ka mal pa ujqi, besoj që pa i tanë. Ti dhe lazën të motra tonë, shqetarë tonë, nuk ka malë pajqi. Ama fjale aur popullore, thët, ujqit nuk luftojnë të ishti gjëtarë të në burg. Qyshu goma, po qyshu goma, një vend ma pak se 2 milion vitë, me prodhu, ka shumë ekstremizëm. Si janë shumë, jenë 2 milion mëslimon, si janë shumë, kjo është argument që kanë shku pak, argument që nëtë në ndikue. Po jo mërë vla, po jo mërë vla, pa ta ngra fi që nëherë kanë thonë 100-150, o nuk ka më rëndësi është ti, apo dënë me rritë, apo dënë me zvëglu, që apo dënë ti, apo me dite që apo dënë. Kush që apo dënë? Që qeveria, që apo dënë, ti qeveri, si shte, që apo dënë, që apo dënë, pa dënë me liftu që dukë rritë që ka njësë më që faqë, apo? Që i dhëtë me liftu këta? Shtrënguar, sepse... Nuk mund fëmijët e Kosovarë vinë viktima të rëfime, të legjerimeve, për shku, si ka thonë shëhet, midis tjerash, gjerime në përgjamit Kosovës. Në përgjamit Kosovës? Po, kemi dënuar. Zëtëni, ti kur ti kur thush në mal ka ujqi, që po thuhe, i pas ka ujqin mala, po ti kalëzëm u zëtëni, thuj, që kë zonë, që kë venë, që kë gjami këtë rast, që kë person, ka bëthirje, kush ka bëthirje. Po pëse s'pi përmen ti, këtë rast, pëse s'pi përmen të mira që i ka bo Shefqeti. Hajde, tri. Pëse përmen të mira, o 300 e burë. Po tri përmen. O 300 vallahi pej ditës që ka më shko, ka marë pushë, me liftua që i përvatanin të një këmëngjendje, me dha njëtë nësër, që që rëtë vanë. Në regullë. Nuk më jepi kërkujna, më shumë të drejtë me dosh vatanin temë.
E di që njerëz kanë kontribuar më shumë dhe mua që kanë kapacitet. Unë nuk e kam, nuk kam shumë të dhënë kontributin asaj shërbimi që larg kurse tani shumë më të mëse sa na. Që besa as shumë komandantave që kemi në sot e që janë qeveria në departament kod diunë, ka dhënë kontribut po, ka dhënë familje, ka dhënë këtë. Por megjithatë, nuk më japi drejt askujt me qenë më patriotson dhe me dëshdanin të më shumë sone. Ai njerëj, ja ka dalë në momentin që kush e tha më? Jo, kuptohet ajo. Po kush e thosh ti? Si kuptohet? Po si të thosh, në fashë ke thon ti. Sa shpo thon ti? Do të pa futeone. Nuk ta akuzova ti. Momentin që thët në dikush, në këtë rast, shtetë, qeveria saj kohë, se filani do të më kapë me Rosburg, pse, legjerat e tine kanë diku bla bla, e që e bje kjo, ke bje që kjo Shefqet, koka kunder vatanit tem, kunder popullit tem. Kronika e 26 maj, 2006 maj. A ka pun kja, a kap kemi sele, a kap kemi sele. Ku jenë pun të mira që keni bona? O zëtëni, sa vetëvrasin e kemi ndalë në Kosovë? A ti njëhi, në gëtë ashtë të njëhi, dhe mi kronikat. Sa vetëvrasin, jëmë jo. Jëmë të kjo rëfim, të rëfimi i nëzitjes Kosovarve. Shumë gëtë letë rëfimi, që kalëzat prallat që më tyne. Jëmë jo, se prallat. Po ne mërë le prallat, të më që kalëzat Tim ke thirë mu vetë mu, po? Mu është përsëri më shumë ka përda. Onë e përsëri s'kom punë kur gjo. Onë e përsëri ditë e parë këmë thonë. I kom majë dy ligjerata në konform, bashkë punim, edhe të njëtë në kohë. Me bashkësin islame, kom bojë lutje o zëtë një me aty në fëkarave të cilë e pëvritin e pëprehen, dhe ku është e keqa këtu mu lutë njëri për me bodua. O lutë prej papes në Vatikan, deri të Obama që ka bëthë thjerë me në luftën, e deri të presidenti francez, e deri këtë bota, deri të Enver Hoxha, i unë ishte njësi atëherë shumë. Ishte opozita atëherë, ishte opozita në pushtet. E unë, kur kam bëthë thjerë, ty Allah gjendet qoftë, kur kam bëthë thjerë, unë me përdoa për ta. Ditët e para, e dikur është faqë i sisi, masi përdo me hinat me sele. Kur e faqë? Kalëzëm kur? E kalëzëm kur, në dishë. Po, po të kalzejone? Jo, Isisi ka dalë që të kalzejone? Jo, të tregoj jo vërë, po. Jo, të kalzejone, me 4 prill, 2013, për herë të parë, si pas debisis... Ekistinca e këti organizimi... Lute, më së përmenë e si se... Edhe për para kësaj dote. Se më si përmenë nuk ka pasi, se s'ka pas tjera. U për të flasë me raportet BBC-së e Gjezires, për të flasë me të Shefqetit. Edhe mos ti kalzejone muë për proces, qëto. Për gjendjen tuaj datonit tan. Mos e kalzejone mu përsëri, u thash nuk ka mal pa hoqi, o Ridvan. A je i shliruar nga ky proces? Që është liruar. Që që kështë ta? Po s'kam qenë nga emotive. O i loqë. Shefqeti, unë jenë këmë tutë, që ka me ndërhy politika, se ka politika në Kuashtinburg muhe. Edhe atë tjerë, politika në Kuashtinburg. Musë në Kuashtinve pra të mija më bërë. Pse pati nevoj politika? Dhe pra të mija, dhe këterin, kja, mesë në Kuashtinburg. Pse pati nevoj politika? Vetja ta. Ja ta veti. Nuk kanë komend? Ja. Po s'kam komendë, se i fortit në zetë rejtë, që a thashone pak mërë të të përserita, vetë ata zëtë një. Se u po bashti referenca e midis tjera. O po, sepse matë madhë është mishkume mshua që në kryu për më ullë të tjertë, vetë ata prapë më mësën vetë zëtë një. Shefqetë në dofta me shpërblyje, Shefqetë në dofta me marë me konsultue, unë në doft me pas vendin këshiltar i ministrit të mbrojtjes, respektivisht të drejtësisë që të mamit mbrojtjes. Këshiltar më më konsultue non-stop që ka me bo unë një dhe një 20 tjena për qendrat e Kosovës. Pse për konsultojnë sëtë? Për gjithë mu. Pse sëtë për marë për konsultojnë gjëllarë? Pse si më rënë me herët? Sistemi drejtësisë në Kosovë, zotëri Krasniqi, nuk është ideal dhe inkurajus. Nuk është, për do të më ba. Kalëzaj vlat, me leje, unë Miko, e Oleksi, Këfori, nën stëp... Sabër. Nën stëp në kanë konsultu. Po? E pëse vlaznija e mi këta pika? Kushin ka konsultu? Këfori. Këfori, zëtë një organ të sigurimit këfori, që kam qeni mëmë. Po? Po, kemi pas lidhje, raporte, nën stëpin në konsultu për sigurin e vendit. Të mitë, edhe organet e tjera, të mitë, vlaznija e mi këtë fasë shqipt, shqiptar, shtë atonë qëto, që jenë beton, për me thonë bardhë, zezë. Njëtën e vetë, dere sa ajnarëm ka njëk në përgërimi atje, u që disha që ka buhet vëllat dole me jetësën e në malaj, illallah me moraj të pasër. Dere sa më thonë, hëgjë, hajde ka dole përshkojna, ku përshkojmë, përshkëm bi kafe, hajde bismilaren përshkojna, pra përpim kafe, përpim kafe. Dere në atë moment, ku është në dynja, se ma konsultu. A është në regullë ke punë ka zi vëllatë. Po ti po më thumë uje përse me ndikim. Jo që nuk e pasur raporte me të afërta dhe me politike më pas lutës. Sepse ke qenë bashkëtar, ke qenë... Po në marë e më vatë, a jemë në shtetarë Kosovës? A jemë shtetarë Kosovës? Qysh u bashkë putja me politiken? Qysh u bashkë putja me këtë elitë politike? Nuk që s'ke pas raporte të afërta? Me këtë elitë politike? Onë jem hoqë, do të kemë raporte të mira me krej qytetarë të Kosovës. Kjo doktrinë universale.
edhe një misionarin, një imamin. Po në rregull, në rregull. Në fakt veçantë të xhallart, ne nuk guxojmë të ndajmë njerëzit. Se po e përmend politikën. Ne nuk guxojmë të ndajmë njerëzit. Nuk është gabim thua se hoxha nuk bën me fol politik, nuk bën me dash politikan. Pa e vllazën të mi ata. E vllazët mi, e xhamat të mi ata. Kush ishtin vëj ata kur des? Kallzon ti mu. Na ishtin avë. Po xhallart ishtin vëj, po ton që ata. Andaj ke përgjësi ndaj tyre. Kjo aspekt tjetër, kjo aspekt doktrinar, fetar, rit fetar, do vol për çështje konkrete. Ministër 2, shkurt. Prokurori Elias Blakaj ishte I bindur se ju jeni fajtor në tre vepra penale për më pak se një vit. Kjo akt akuzë u rëzua nga gjykatës I Kaludra, I shumë përfolur edhe nga politika, së paku nga një pjesë e politikës. Po them, si me thonë, shpëtuat nga kjo proces duke logaritur edhe në zotrimin e dopt të sistemit të drejtësisë? Kjo pyetje është shumë provokuese pyetje, ja. Faleminderit. Mendesh, zoti truajt. Po, por vllaut kallzon. Pikë spari prokurori ka punë të veta me bë, e që nuk ka pas nevojë këtë punë me bë, më spara ta para prokurorit, e tani prokurori edhe tani kanë ditë, edhe din, edhe ti pasha zoti, ne këtë ditë, nuk po dyshoj hiç, edhe shtat burra që në rrethnjë vështë kanë ditë, edhe çka televizion, edhe çka shtetar ton, të tani kanë ditë, edhe çka politikanë kanë ditë. Po si ta dim? Lëmorët ngjet flas sot tash? Hajde. E kanë ditë të tonë që Shefqet është I pashë si ljoti, edhe ata që nuk e kanë gjemat mi heqë, ka laj e kanë letë në marrë vesh, Shefqet e fajtorë se ashtë asë është. Por, mësë mështimi për sërit I fortit, në zanë të re, mbit dhe së rafshët, në të asfaltit, edhe qëkoq, edhe të me fanë falim, në rëzët një se mujtë mujtë krejtë, jetë me selit ti. Kolludra, apo që përmenë në pasën, apo, po, Shefqa, aje që a për musët, aje që a për mu mirë, për musët që a mirë, fjallën që e ndjej, që e ndjej madhështore, apo, sene më të mirë, nuk është qështë e Shefqetit. Vje për shumë të rëndajnë këto terrorizmit, sa të botë. Ha, Shefqetit nuk është qështë e Shefqetit. Po, bënë është një e zero probleme... Po, për atë arsye, ju hala e një të kini morë trauma, hala burdën, gazetarja jo të përmenë dhe kontravers, bre. Hala, se një me të trauma jo. Si me trauma? Me trauma rinë me të jorë. Një me të trauma mëre, që ishën përsejta të falë kontravers mëre. Dhe të me fshia to. Dhe të me fshime se përësit më kërë dhe në kiamet. Ma vla. Lutem, ma bahallall fal. Po pra, do të më fkoni kujdes shumë. Rani lirë jam. Unë nuk jam, unë nuk jam njëri sakaçeve. Unë nuk jam njëri sakaçeve. Unë jam njëri një peshë të madhe fal Zotit. I kam 2 milion njerëz mas veti, minimumi. Pra, lejt ta them. Për mua ka qenë sot ka qenë çast I lajmi gëzueshëm. Unë nuk kam me rësi Shefqeti. Me rëndësi është drejtësia në Kosovë. A e gëzueshëm? Që të bëdu, ja për deceptive, që për të kalë dhe për ta. Jem gëzu sot në Kosovë, kjo është lajmë për juve, si media, po? Edhe lajmë për kejta që në ngojnjeve, edhe lajmë për ata që kanë më balavacu me drejtësi. Me edhe media nërkomparë, po në lajmë? Po sabër, po është lajmë se Kosovë ka drejtësi. Në Kosovë, nuk po thëmë 100%. Po të ishte vendimi ndryshe, nuk do të kishte drejtësi, apo? Qysh? Po të ishte ndryshe vendimi, nuk do të kishte drejtësi. Po. Po çfarë do vetë? Lera të sistemit nuk mundesh. Se më drejtu. Mi përçavu edhe mi konsumu veç kur për shtatën, po edhe kur nuk për shtatën. Jo zotni, se drejtësia për ballmu të ngohet çfarë? Të ngohet çfarë njërin. A vat kronikën ju? Po, gjikoci. Po. Çfarë do të tërsam pra? Por është dëshmuar sot se në Kosovë hala ka drejtësi. Dhe nuk është e vërtet që thojnë njerëzit se në Kosovë s'ka drejtësi. Kosovë ka drejtësi, por duhet forcohet drejtësia. Po. Po. Duhet forcohet drejtësia. Kosovë ka drejtësi. Dhe sot është dëshmuar se nuk ka nevojë shtetar të më humbë shpresat krejt për drejtësisë. Nuk ka nevojë më shpër. Po, më tut ka pak, më s'po ndikon. Aty këto dikush politikut ta dijonë, por më gjithatë ka shpër. Ka burra të cilës bardhë se të bardh, zez. Kush u ka thirrur sot nga politikanët për t'i uruar për vendimin? Hala tutën. S'të kanë thirrë fare. Po, mos u thirrën, se unë nuk vuj më thirrë politikanët kur, sa kanë vujt në hera. Me rase, në e. Ja, ja. Mua më thirën, prej, me të dhonë telefonat mi pa, prej Washingtonit, qytetarë, që taj që kam zemërën, që më kanë mund zemërën në shpirë, e dhirë dhe në letë, po, pasha zërët, pe Washingtonit, plet 11-15, që kujtove ti, e Kanad, Evropa Rankrejt, edhe me cindra pe Kosovës, e me mira në për të nantë, që më dohë ti, unë nuk vuj për politikë. Shka o leksioni I këti vendimit sotëm të për ju personalisht, si imam gjamije, për të ardhën të uaj? Çka ka leksioni këtij vendimi? Kjo leksione jep që duhet me ndryshu doktrinën e ligjërimit të çastës na për çfarë më ndryshu? Po them. Jo, s'i çam më thua kur gjë.
One kjo vesh e ka bërë të tu, që Shefqet të hinë skener. Pa fapt, e ke po kërë një skener, kërë është të ka qëtë në rëpërt në skener, edhe deli patë. Po, po, në herë, dhe mund në qëllu në skener me jemë, me më shefë dhe shkatu. Jemë në shefës të i bëtë kemë shefë se 3 vjetë, se fejtë 2013 për afërsisht 5 vjetë për bohën. Në skenerim që 5 vjetë, në nuk jem që 5 ditë. Ja, ja, nuk jem 5 ditë skener. Unë jem që 5 vjetë në skener. Edhe kjo mu të shambon bon krenar, hala ma shumë, unë bon krenar, edhe bon krenar tona ta që më kanë besu mu dhe s'kanë dyshu kur. Kur s'kanë dyshu, asë nuk kanë me dyshu në Shefqetin, unë nuk flas pejktuhit, flas pejktuhit, o Ridvan, pe qituhit, pe qësaj loqke zemrës flas, pe shpirtit flas, dhe nuk flas vesh me hamendje, po mundohë në fjallët e mija me i matë mirë, me bazu në Koran, fjallën e Zotit, në dritë qëllore, o Ridvan, Pe zot, pe fjalë zotit ka nuri dhe drit. Po, në rregull. Po, në rregull. Po, në rregull, po këto janë për ligjërime me xhamate me kësaj. Se ju, jo se jo intervista është defokuzuar. A do të thotë tot, ka dalë më së tot jo burrë se më fal dy fjalë të Allahut të rrezet do të bëhet namri. Po, tutem. Po, intelezën, ti më bën dy fjalë për saqë. Po, jo më nuk fiksona. Jo, namri do të skadal. Ligjëni ju në kontribucion janë edhe na, apo? Po, andaj lëm fjalë këto. Hoxha zotni, kalibrit tan, dhe alhamdulillah shumë kolegë të mi. Po e lavdon vetën shumë. Wallahi, për kalibrin tan nuk e kisha lavdëru vetën. Hajde. Kur s'e kisha lavdëru? Po? As nuk ta lavdoj. Po Zotin fort në modestin më të madhe. Në modestin më të madhe. Jo pa sa Zotin. Por po më provokon, po më provokon. E po duhet me të kallëzu tyre të tjerëve se sot është vërtetu, e që kanë dyshu, disa që kanë dyshu, pe i tyne, disa vlazen, motra, intelektual, disa gazetar, disa media, nashta kanë mujtë me dyshu, tashmë që ka dyshen. Veni lirina, ka të të me dyshu, muan. A, veni lira? Po. Hajtë shamë në herë mëse veni lirë, ja. Je shamë. Kjo është e sankcionuar, e normuar. Jo, bërë, po e veni lirë, ja. Së kanë traversa. Jo, i lira. Po nuk është ta vendim. Jo, jo, për vend që vendi lirë. Nuk është ta vendim. Kë vendima? Jo. Asë më terrorist? Ja. Asë më radikalist? Ja, terrorist nuk kem thona. Jo, nuk fasë që ka thonë ti. Po ka thonë ti që të bani ti i tonin. Kjo është ajo për mu është që kjo. Qka u leksioni i këti vendimit sotë më gjykatës për ju personalisht? Në në shtash. E që e kane. Qa në nënkuptan? Për mu e nënkuptan se Shefqetit është vërtu tua që e këmë thonë në ne. Edhe kërën para se më një takt akuza, edhe kërën një takt akuza, kërën një takt akuza, nëse ka një thije, shkendije, drejtë si në Kosovë, punem është e lehtë, dhe dule e lehtë, elhamdulillah. Për punën tem kam qenë gjithmonë kërëmë. A, këtë një mungesën e mbështetës e bashkësisë sistemi, përsa ko që për balëshit me gjykatën? Unë ka brëngos. A të ka brëngos? Po, më ka brëngos sepse nuk kam dasht. Vetë kreu i bikut ka qenë objekti akuza për nëzitje, po ashtu, në rrethe mediatike, në rrethe shoshnore. Ka qenë trubullira, vërdva, letëm. Kur ka trubullira, trubullikur vinë, kuha ka qenë trubullira? O cek pak o cek në kërënikën e ju, mire kështë pregadit. Për pas më sa vrejtë që është. Se që këtë vend përbërët nga shumica e besimit islam. Po dhe, po ku ka trubullira, dhe me qenë se ju i një përfasus të besimit dhe njerëz me ndikim naturisht në mjerën me juve, Zotri Krasniqi. Kush mjerën me? Me mediat, njerëz të interesit publik. Pra ndaj po du me thonë që vendi përbërët nga shumica e besimit islam dhe islami me rastë ka qenë stre, ndoshta e këtyre narrativave, e këtyre shpjegimeve që ka mujt me prodhu edhe indoktrinim të rrezikshëm dhe ekstremizëm si rrjedhimisht. Prandaj po them, shteti i mirë, ne do të përcaktohemi për çka po punojmë. Apo punojmë me shkatërru vetën shtetin ton e pastaj më burr se po burgosim gjithë më shumë njerëz burgjeta me njerëz me kalibra të ndryshme, apo ne po përcaktohemi me luftu çat virus që ka hyrë apo me parandalu një virus që po dënë me hy dhe me që shtetit për para. Ne do të qesëm sene të tavlin që ka pëdojnë, orë zlanë. Kjo pun ka arom edhe biznesi me gjasë. O s'kam pun për biznesin, o pa t'kallëzëj pari. One s'kam pun në biznesin, one kam parimin e luftimit dëkurive negative. Puna fes, e fes, e marjes me fej, naturisht e ligjerimeve që jënë pjesë e ajeteve kuranore, pjesë e relacionet që e keni me... e kemë realisht si shoqëri një pjesë e saj se jemë vend pluralist me besimin islam. Por me raste dyshohet se është abuzu dhe është zëvendësu me koncept kulete. Me koncept që? Koncept kulete, koncept parës. Gjepi. Po, koncept gjepi. A e kini edhe ju këtë dyshim? A e kini ndarë me raste edhe ju këtë shqesim? Ti bënë e pyqen, po. Edhe lem dhe ta kry. U kry.
shtetë që atëtë, po shumë mirë, lem të kry. Po, shtire nuk do më dhonë që së ndërhyj. Mos milë, mos më ndërhyj, lejt i kry. Në regullë. Qashtu. Që qërë zotë të qërët i kapëm, të kapëm sa dujtë, ka të lepë. Po, sepse së përnemi përvëtuar, e njerëzit ka qëpë në gumu jetë ty. Ty kur dush ti, merë thërë vetë vetën në mësafer, edhe falë sa dush. Këtu i këthirë që fëtjetër në mësafer, ti je mikpretës. Ti je mikpretës. Por jam këtu me bo pytje. Lutem, a mu me dhe mësafirit, hapsi më përgjigjë. Si ur nëvë. Falem dhe irët, që ashtë të pra. Po jo me zgatë shumë. Se, jo, dhe sa pa në rrimë, në rrimë dhe sa pa. Po në govë lanë, lem të këtë këthejmë ku kesh. Nuk mu i me dhe të drejtë kërkuj që do dhe tanin ma shumë se Shefqeti. Të qesëm pikat në shtetin tonë, që kemë primare me rëndësi, me rrën njerës adekuatë se cilës fushë, mës të hidë magatë, fusha tjera, shkojmë fushën e fesë. Shtetet nuk interesan falës individi, sepse shtetë sekularë që të sejke dhe të lajkë, mirë, po. Lajkë, po mirë. Që e shtërësën shtetet, shtetet do të interesaj runa zëtë, mës për dhe përtën do një virus në emën të fesë. Po, e vërtet, shumë e vërtet. Në këtë rast, organet që atë punë kanë peja ke isë atje, dekterit e drejtorit e ndryshmeran se cilat, por do të gjenë personat me bashkëpunu me ta, prej bashkësisë islame në altë, deri te mamat e gjamë. Dhe tash ishin nga bushëm, thu. Po kanë qenë nga bushëm. E përseri ta one që asë një herë, prej 2002, kërëm kërën e mëmgjamit madhe, asë para pavarësis, asë mas pavarësis, njeri gjallë, deri sa më kanë lidhë, nuk ka arë më konsultu. E që fa shone, e nuk ka gabim kja, kërë për të marë për të Shtimburg, po te për të veti. Po thoni jo. Të lutën, thashë rëve që të përshatë një herë, po përshatë një herë. Pra, mërë njësë adekuatë, zëtëni. Ty në ta mërtë me që se më kërku shone, lënë pra rahat. Ta mërtë me në që jëmë dikushi, ta po thujmë dikushi, po, jetë i këtë rast shteti, atërë vetëm e vla. Vetëm, se në kam përgjëtësi, dhe në di ma smi që mi liftu këtë virës. E vërtet dalin disa djemë, eufori, ngoti, të ndikuar. Ku ta di une? Pe kuj në vla. Ku dim na pe kuj të ndikuar? Hajdu ullim bashkaresh, të këqyrëm. O në gjemot tem, akum vrejt dikon që mund bët dikush, të këqyrë vla. Edhe tije, i thirojnë policis, edhe besedojnë a bashk. Çka mujna me çka kum gjetur, çka kum vrejt? Ti kallë zëmës ke vrejt, zëmë atëm që nuk e dijune. Ti e sigurimit, onë se hosht e këqyri kum vrejt. Edhe pakët e zëtëmi. Po mduke qëta, qëtë la kum vrejt, qëtë gjemat, e kum vrejt pak, të hetojmë, të këqyrum, të këshillojmë. O vla, a jena të mutin, a dhe të me mjeku, a dhe vi me mytë. Qindra luftëtarë. Po vla, prandaj. Po të leutem qita se 2-3 se qkojnë, ti ngrehin tjertë. Ti ngrehin tjertë, o vla, ti ngrehin tjertë në Facebooka me senet. Shka pëllin Kosovart me ato kauza, ma thuj, shka? I lidhë. Kur gjo? Për atë arsye kemi thane, mësë me shku. Mu më fajnë, mësë ma ledhë, edhe për lidhë, shka për këtë mahabetin, robis jetë e krejtë. Po. Ti, nëse dënë me mjekue së mundet Kosovë, dhe të me marë qitë në Shefqetet e tjertë, që kom kohëne, po është nevoj. Apo s'pa kolegët e mi pra atëherë. Merë kolegët e mi, leshe qëtën dhe konsultoj. A e në tos me zotin të rrava? O ju njerës, ju dohet me u ullë, me në ullë, me neve dhe ndësë du. Po shi e që je i hatruar me zotin të rrava? Jo, govlante. Govlante. Vështu më pyti muë, a i pak i prekta, si e pak i prekta se në ju. Beteja për hyqmet e pushtet. Jo, kur ata dekterin, kia me tonë se kia ta. Kujnë dënjat mas paktin, dënjat i lakë mëja të n Mas pakti dynjot. Përshirë edhe kryetarën e Bigut. Mas pakti o hezdu. A i lakëpon pozitër e kryetarën e Bigut. Kur më se pasha të kërrikë dhe në kemë. Qa pon vynë? Për e dinaj. Që se rëzik e kërrikën në. Për e dinaj për të mirë. Edhe ka ditë. Më se ditë pja thama 5 qëtash. Edhe ka më thama 50 herë. Dhe këterin kja metë. Dhejtë buhet kja metë. Për shkële dhejtë desone. Mu kërrika e Bigut nuk më vynë. Asë kam kërku, asë kërkaj, asë vynë kërrika është të këshillin prishtinja, qëto? Lemë e bikin, asë vynë e thaqet, asë ramushet, asë deputetit, asë ministrit, asë së vynë. Hitë së vynë, o nësat me kënë kandidue, e dje par dje, dështë gjithje, e pletë kom pasë kënë kërkesa. Kandido, përse me kandidu? Haj, zëtë në sëmberë. Ja. Sëtë më manë ru, pëzitin temë, me thamë, që sëtë jemë të alpe bugi po, hajtë dhe hebë dhe kënë qeverjetë, njëra të rritë, falem dhjeta, vërmë Pyte për tërnaver, që unë kam kalu një farë procesit gatë, që ka të vjetë pas i shqetsuar, kanë shqetsu, pa hak, pa i boj këtë kur gjo, kujnë, dy njët pa i bosen, i qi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 
që mbas mësimeve të mia fetare, koranore, që mi kam mësu feja, e ëmbël dhe shtrejt, Korani dhe Suneti, tradita pejgamberëve, pejgamberëve të tjerë, unë duhet të jem çish ka qenë pejgamberi juaj Muhammed alayhi salatu wassalam, kur ka shkuar në Mekë, kanë përzan, e kanë akuzu. Bashkë me çato xhana që ai ka luftuar mas shumë ti. E kanë akuzu me to. Me gjithë Muhammedin. Sa bërmore nga ti, ti nga ti. Po. Edhe me gjithatë, kur ka shkuar në Mekë, ata janë tut. Jenë friksu, ka thani, asimetri... Oni folë gjithë. Jusufi, a.s. pejgamberi Zotit. Lazneve, qaj banën? Pra ta ta këmë pro libri në Jusufit. Po? Qaj banën? Kjo është djallëshi ma i bukur në botë. Ma të bukurin në botë. E mërëm lazneve, e hodhën në bonarën, posë. Edhe deshte me mishë. Edhe kër e thronë, Zotit me dalë në palatë, e tha lazneve, fali kofë të gjithëve. Jo, ne falim. Ne nuk hakmerimi. Ne jena njerëz, kena ndjenja emocione, ne nuk jem pe gurit. Me gjithate, jena zemërgjër. Elhamdulillah pe Zotit. Por, a ke komunikuar me Zotrit Tërnavën? Nuk kom pas të... Qësa vite ke, s'ke komunikuar me të? Qësa para javë dite. Qëfar raporti keni me të? Elhamdulillah. Po, qënë, nuk... Qëta gjukimi juaj për bashkësinë e disa me të sëpët Kosovës? Qëta gjukimi juaj kam raport... Qëta gjukimi juaj vlerësimi për rolin që ka jo? Ti bënë një pytje, prit përgjishna, ta një pytje, ta i përgjigje, dhe kështu më radhe Allah në gjithë. Regull. Po në regull pra. Po na im të rnaven dhe ti tjetë kretë, një javën e kaluar e kam taku në fakultet, bashkina kolik. Kolik, a ja për lëndën e besimit, në lëndën një respedinsës. As një hoxë në Kosovë, pa më varsisht që fa raport e kanë me mu, farqëndrime e kanë për vetës e cili. One me as një hoxë nuk kam raporte të prishura, njërë absolute. Krejt dhe i flasë. Me dikon du të akesh ma mirë, me dikon ma keshë. O vla, edhe rëtëke këtu ty të kom e heran, ata e kom e pak e heran. Po tonë dhe i flasë, i kom të mitën, i kom vlazën. Lutem. Po pra, ata shkën e kim e heran në mesele tjetër ajo. Privatësia i thënë asojna. Zotri Krasniqi. Ma të lumë, faleminderit. Zotri, po, atre, vetëm se unë nuk i kam shpjegime kësi... Jo, jo, ajo është... ...ga motivacioni... Jo, e se mund për në shpirt... ...indoktrinon fetare, jo, me lidhë me ato... Mund shpirt të prej, kërë të thusha e më lëndën, unë fazë dhe më lëndën. Po, dhe me dosh, nuk taj të isi ti, zotri, për enditjon në regull. A e planon pluralizmin, diversitetin kulturor fetar që ka Kosova? Shefqeti ka thirë të pej ditës të parë. Edhe a vlerë për Kosovën pluralizmi? Vlerë, po do të mërujtë vlerë. Kulturor, po etnik. Po që është të vla, është vlerë e madhe. Po kjo vlerë islamit. Po islami lejon këta. Po islami nëzit këta. Po inkorajen në të. Po sërë kam pru në shambull në gjamin e madhe. Që a për që përmi nëzirë të vetë ato të mjerë që këmë përmenu. Që a ti vitë qëtë vetë shesh. Po për i ditës parë kam thonë, o ju njerës, që ki islam i jep hapsirë të tanëve krejtve. O në gjamin e madhe shto kam thonë, që ta, që ki lazni tonë, që të cëllë dhe fejtë që të mërë. Edhe po mos kishin ku me bo meshën e vetë, a besën ti, që në kam thonë publikisht, unë i kësha thonë gjamit madhe, e janë i bënë meshën. Na po dalim në skaj përrim bënë meshën një. Ne emën të tolerancës, fetarë dhe respektit të tjetërit. Ta din që ne 24 ujë i thyrë, i thyrë në njerëzve gjemotë të nanë, do të respektësht të tjetë. Po vjetë për vetë, ja për gjallarë të tjerë. Ti apo vetë Shefqetin, apo vetë Hasan Hysenin. Na po thu, po na ta shoqë un po flas. Ti çon po flas për vetë, po të njëjtin kohë na musliman ti na Hoxhallah që na thirr për të. Tani se cilu Saman më mos e vet për të ton, po ti vetë për mua. Po. Unë konsideroj vlerë të madhe. Dhe kjo është dhuratë e Zotit. A ka alternativë tjetër Kosova për pas orientimit evropian dhe perëndimor? Pse kush ka thonë se ka tjetër? Po them. Po unë po bëj pyetje. Po e njëjta kërkosh nuk e besoj që thotë ndryshe. Kërkosh nuk e besej, ama nuk shkohet në Evropë të ishtë i Hoxhallar të mbërk. Ja. Nuk shkohet në Evropë të i shtyp ata të cilët janë të drejtë dhe flasë dhe mënohen për me punu drejtë. Jo Ridvan, jo Ridvan. Se zëtë mja banë hakën e vetë, meritën e vetë. Kluten, ne jena Hoxhallar, jena shërptuar të popullit. Në krejtë botën, lider të fetar, ka një tretman në respekt dhe qëtë. Nisëm, dash në Amerikë përëndim, dash nëse lidhe një Japani, e nëse ku dush atje, në Vietnam apo ku të duash. Me buddhist, e me të krishter, e me ortodox, me të ka të duash. O vla, në sërbë, e thët një bashkëpunëtorë në mikë të temë. Be, këta më këpon para pak kohë. Po? Që kanë bëtë ju në Kosovë atje. Kur juve, zotë, s'kam një dhonë? Kur s'kam një dhonë juve, zotë? Kur ju, shtetë s'këni më bo,
mërni hëgjallar të ishtin i bërë. A, kërstin për Kosovën, radikalizmi dhe ekstremizmi. Që të më kallën du muë, që të më kallën du muë. Po. O, zëfni, që bëhët mara jo punë, për tja, a prej krytë, a se prej krytë heqë. One me 30 vjetë shkollë, edhe kolegë të mi të tjërë, mu qune me liftu venin tem, me ponu me shkatru venin tem, po jemi trendën e. Unë jemi qmendën, bre. Mu dhëtë më qunë shtimje, bre. Po unë nëse thras në radikalizm e ekstremizmën, unë që këshë qëtë, jo në burgë. Po dhëtë më qunë shtimje njëri. A i trendën, a i qmendën e, bre. Më mërë vëlla se kësë zullu më mërë. Pa ka mërë lëgjikë. Kërse ata tjertë atjetë mjetin ku. Kënjetin ku, ata pe atje që kanë shku. Pe atje që kanë shku. Për vetën të uaj. Po ti ka për vetë. Po, naturisht, naturisht. Ata zëtit pe atje jetë, në kërsnohen neve. Edhe mesaj është kom policis. A policia më dërzëmu që ty me në kom pa në telefon. Pasha zëtë se kom pa, ose kom pa kom harrusë më këtojtë. Kom e dërzëm policia mu raportet që kam lidhë krejtë, nëse në ty në është një mesaj një shtetit fqinë, që pe përmeni me eme. Thëtë, në kofë dhe hajrin ty, zëtë të zëtë. Moskovt hajë ty filane, përmen me emën atjetë madhën të ty në atje, ta hjekët krytë. Mu. Qa që kë? Qa komenton të këto, këtë mesaj? Unë së më me bojë interpretim? Jo, interpretim, është kërsnim. A kërsnim që kë? Njani për ty në, po, mund të interpretim. Po, është kërsnim, zëtëmi. Po, pse? Sepse ne 24 orë, thashë, nuk frasim, nuk bënë me shkullë siri. Lufta nuk ka farë me shkullë siri për shqiptarë. Qështë mërë e me fa, e ka për të panin. Pa njëri ku të punën për vatan, a do të me shpërbletet në Rasenburg. Por, a dhe që kuptej këtë meselë, une? Hadi. One këtë meselë, kuptej se njëra në fërë zamanë. Në fund, e dhe që ahirë zamanë, a keni në herë? Ahirë zamanë? Po. Ahirë zamanë i bjenë në fund dënjasë. Në fund dënjasë, ne e në ka fanë pejgamire, une kam shënë në liber, për shajt e kemi. Kemi fjallë, bëllë shqip, do të me shdi vokabularin e gjuhës shqipë, pak ma shumë në... Në pleshti ka thonë që shto, e type s'ka behani me thonë heq. Pse? Se për qef, s'ka të keqë se me thonë që shto, me kuptoj me taj me populli jonë. Shqip pak ma shumë. Shqip, unë jem hoqë i populli. Zotri, Krasniqi, shqip pak ma shumë në ligjerime në kësisërë. Dhe në fund të dynjas, profeti Muhammed Aleyhi Selam ka thonë, vjen një zaman një kohë. Po? Vjen një kohë. Qa ashtu shqip thuj? Vjen një kohë, për cik e hadith në shqip, vjen një kohë, ku? Sinqertit, i sinqerti për gënjështrohet. Gënjështarit, bëhet e sinqert. Besnikut nuk i zihet besë. Tratarit i zihet besë. Hadithë kë, thani profetike vërtet. Jena në këtë zaman, ku antivlerat bëhen vlera, vlerat bëhen antivlera. Jena në këtë kohë, ku ata të cilet punoj me që vatanin ton, shtetet ton për para, ata përsekutohen, ata nënqmohen, ata shohen, dhe ata ndoshta futen burg. Ndërsa ata të cilët përhapin antivlera, ata mirësht ngritën lart. Çat ko jena vëlla. Për ata për mua ka qenë e rëndom të kefu ka qenë. Por fal Zotit, Allahu sad Zoti di gjymaje është festë e javës. Festë e javës. Ka qëllu. A ke koordinu këtë vendim? Unë më koordinua. Po. Më ka koordinuar na la ilaha illallah, ai na të ka koordinuar. Edhe si ka thënë ti pasi ditën e xhumas, tashë xhumo, ditë breçeshme, ditë breçeshme. E ka ndëruar Zoti. Shqip, a keni më po më shumë vështi në ka gëzuar Zoti krejt shqiptarët musliman edhe nuk u mujt me dhënë. Si ligjërusi universitetit a është nevojën që më shumë prezencë me pas të gjuhës shqipe në interpretimin në citimin. Krejt shqipe bujnë, alhamdulillah. Krejt, me fakat të legjerata, me na për gjamija imamat tonë. Në ta në Ma pak arabisht me vullë. Ti nuk jeshë në për saftanim fëllë pa fëllë. Jo në vjeti. Po bëj pytje. Jo, po bëj pytje. Ne imamat e din, kur me fëllë arabisht e din. Ata e në të shkolluar. Ata e në të shkolluar, të specializuar, të thirur, në qatë fush, kur me fëllë arabisht, kur me fëllë shqipe. Në këtë intervjist me shkas të ujtëse në fund, po dhe vëshë matë. Beso interaktive, edhe për fund këtë në të ardhmen besoj që do të kemi edhe forum edhe debate për rolin natyrisht që keni ju si klerik pa paraqitur ndaj njerëzve për të paranaluar shumë paraqitje toksia shoqënore po se bërt që kena nuk e di ja kena bërt vatanë ja kena bërt vatanë të rrit bërt që kena vatanë të rrit feja e shqiptarit është islami është ortodoksizmi është katolicizmi ju Jo. Se ma jo. Jo mërë, se ka kërë, s'ka me këndë në kemë e te punë. Jo mërë, prala në to. A jenë prala. Nuk ka shqiptari, fejë nuk ka. Fejë shqiptari nuk ka. Kom. Ka kom shqiptarë. Po. Kom, po. Unë nëse thëmë nuk jem shqiptarë,
Unë atë rraj gënjej. Ndërsa nëse thëmë jem shqiptar, me kom shqiptar me fejë, unë për rraj. Unë për flasë onëra. Onëra më së fëllë. Fëllë në gëndëra. Feja shqiptare të nështë. Jo, zëtë një. Kërë ka thonë, ai ndëruar e tjese, ka qenë një person. Dhe e ndëruar në atër ka pas peshe në vetë, anë pëse, a s'ka qenë muslimon për ka pas peshe. Jena dhe në pësura list. Ka pas kumë për shqiptar, basë pasha ndikim. E ka thonë, o ju njerës, se që limi tina, se kam studiu këtë feli une, bëse që kam studiu këta, më ka ndërësu, kam studiu këtë feli une tina. Pa për kam studiu une, këmiki më ka lajsenet, e kam studiu, që ka desh me thonë? E ka desh me thonë, o ju katolik, mës bëhet sebeb shka kisha, o ju muslimën, mës bëhet shka gjamija, o ju ortodoks, mës bëhet shka kisha ju, që na më marë me kishë me gjami, e me lanë punën vatanit anash. Jo, për leni këtu, ku që kesh në kishë, falun kishë, kë gjami, vatani, vatani, i të bënd të tonë. Kjo është e madhe. Për atë arsye, po ja ke përdorin tash. Performancë. Çështë të më dhënë zotni. Unë e kam çështë. Unë e kam çështë. Çështë kam thon, kam thon gjithë. Ka një lidh. E mirë, është ka pluralizëm. Ka ran. Duhet respektuar. Kushtetues ku normohet. Duhet respektuar zotni. Pluralizmi. Duhet respektuar. Falenderoj zotri. Duhet respektuar pluralizmin. Për këtë intervistë. Faleminderit. Po të koti jesh me mua. Pa shpejt që ishte para. Me shikuesit ton. Dhe në tjera forume shpesoj të jem kontribus si që kemi bërë si televizion publik në tjera raste. Sigurisht keni meritat më për t'i dhënë frym më aktive pluralizmit përgjithshëm edhe politikë kulturore fetar pse jo. Keni merita gjithsesi. Faleminderit. Ju uroj sukses në punë. Ju jeni të bëni punë të mirë, mund të më bëni hala më të mirë. Dhe inshallah bën hala më të mirë. Nuk jemi të përsosur. As gjithsesi. Faleminderit shumë. Zotë trujt, këtë librën e Sufit, shpresoj që ta lexosh inshallah. Zotë trujt. Faleminderit. Gjitha librat janë të mirë se ardhëra. Faleminderit shumë për shëndetësi. Zotë trujt. Faleminderit. Të nderuar shikues, ju falenderoj shumë që na ndoqët ishte kjo intervistë me zotrin Krasniqin në ditën kur ai u shpall i liruar nga gjykata themelore në Prishtinë. Faleminderit shumë që na ndoqët natën e mirë.